Atëherë, fotografia është në stadiumin që më rstaf, ishë stadiumin që më rstafë, sepse aktualisht në dëshma, në zonën e kërcimit Slartis, bashku me trajnerin gjatë stërvitjeve, këtu ka qenë në viti 1989. Dhe midis asaj vajzës që shikojmë aty edhe Klodetës së sotshme, diferencat janë shumë të ndaja. Jo vetëm që nuk jam më në Tiranë dhe e natyrisht ndodhem krahun tjetër të Adriatikut, por edhe për faktin që nga ana profesionale sot jam një person tjetër që kam një tjetër formim dhe që kam kompletuar, si më thënë, një ecje që është jo vetëm profesionale, po edhe personale. Në çfarë viti i gati unë Itali? Unë jam larguar nga Shqipëria në 18 mars të vitit 1992. Shumë pak ko më pas taj foto e? Pak më pas. Në fakt, mbasi është bërë ajo fotografi, mret një vit më mbrapa në vitin 90, unë pata një problem me tendimin e akilit, një problem të cilin nga në shëndetësore nuk mund të zgjidhja në Shqipëri dhe zgjidha duke ardhur në Itali. Faktikisht, spostimi ose emigrimi drejt Italis ishte fillimisht tranzitor për problemet e shëndetit dhe pastaj u kthye me ndryshimet që ndodhën, por edhe me mundësit që kisha për të vazhduar sportin këtu në një vendosje të rezidencës edhe të ndërtimit jetës pastaj në këtë krah të Adriatikut. Vazhdojmë me të gjitha fotot dhe ndërkohë ne ndalojmë në secilën prej tyre, të cilat mund të jenë paradh, por ne tregojmë kohën në cilën ato janë bërë. Atëherë këtu është viti 1985, në plazhin e Durrësit, isha gjatë Durrës është aty? Se me këtë rast shikojmë edhe vendin. Ku është këtu? Në çfarë vendin Durrës? Këtu është në Durrës, është ke zona e vilave mbas Hekurudhës. Domethënë ku ka qenë Breshka. Ish lokalet e kohës të viteve 80 që natyrisht aktualisht çdo gjë aty nuk ka ndryshuar, nuk kam në fakt edhe do të them libri nga kjo anë përcjell atmosferën e atyre viteve që un kam jetuar që sot nuk ekzistojnë më. Dhe për këtë është edhe një themi ka vlerë një vlerë nga nëpërmjet një analize sociale dhe ekonomike të asaj periudhe, duke treguar se si ishte përjetimi i jetës sportive pikërisht në vitet 80-90 që unë kam zhvilluar aktivitetin dhe faktikisht aty në plazh isha duke bërë 15 ditë e stërvitjeve nëpërmjet shoqërisë sportive, sepse në atë periudhë ishte eksperiencë dhe të gjitha skuadrat që ishin të kategorisë parë kryesisht zhvillonin 2 javë stërvitje në plazh për të pyer monotonin. Mund të ndalojmë pak të tregojmë si ishte ajo kohë, si ishte kujdesi ndaj një njeriu që merrej me sport, ose jo vetëm kujdesi, po si gjendej, për shkak si u gjetët ju? Sepse ja, sot që ne flasim, ne po regjistrojmë këtë intervistë në këtë moment edhe për një rastësi të çuditshme, po kryeministri shqiptar po takohej me përfaqësuesit tanë në lojrat olimpike, të cilët nuk janë shqiptar. Ne jemi në vitin 2024 dhe ne marrim medalje me të huaj. Ky është një debat që ne na pëlqen medalja apo e duam nga shqiptarët, po ndërkohë askush merret me shqiptarët. Çfarë bëhen atko? Duam të kuptojmë për të kuptuar edhe çfarë kërkon një sportist ta gjesh ta zbulosh. Duke qenë që jam edhe ekspert e sektorit për sa i takon sporteve, dua të them këtë që diferencat janë në radh të parë diferenca koncepti. Un kam zhvilluar sportin dhe në libër e nxjerr edhe duke shfrytzuar fakte. Kur them fakte, kam vënë gazeta shqiptare, gazeta të huaja, që janë ato burimet zyrtare që unë kam përdorur për të bashkëshoqëruar ato që shkruaj autobiografinë.
kam ndjekur ato që është një rrugë shkencore, si thuash, edhe në mënyrën e shkrimit të autobiografisë. Për të bërë një ballafaqim të asaj që janë kujtimet e mia dhe për të qenë shumë korrekte, kam bënë edhe burimet zyrtare. Sporti i viteve 80 në Shqipëri dhe zhvillimi i rezultateve të larta që pati Shqipëria në ato vite ishte si rjedhoi një investimi shtetëror i filluar në vitet 70. Në fakt, unë jam frut i këti investimi, sepse në vitin 73 filloi dhe bëj pjesë në klasat sportive, që ishte një program ku qeveria shqiptare investoi për vite, për të seleksionuar dhe krijuar masivitetin sportiv dhe seleksionimin e elementëve në ato që ishin sportet bazë që zhvilloheshin në Shqipëri. Ishin pak sportet që zhvilloheshin në Shqipëri, por të paktën u përqendrua në disa sporte dhe u kërkua që në të paktën ato sporte të kishte një lloj cilësie. Argumenti i medaljeve tuaja apo shqiptare aktualisht ka të bëjë me një aspekt themelor. Sot sporti shqiptar nuk mund të ketë ato investime që ka pasur sporti në vitet para viteve 90, sepse ka ndryshuar komplet sistemi. U kalua nga një sistem i centralizuar që nuk ishte demokratik, në një sistem demokratik ku levat e investimit dhe të zhvillimit të sportit janë komplet të ndryshme. Nuk është më shteti që investon në sport. Ka një pjesë aty ku sporti ka të bëjë me investimin social, por zhvillimi sportit bëhet me një kombinim privat shtetëror. Çdo të them me këtë, do të them që është themelore në zhvillimin e sportit sponsorizimi dhe futja e investimeve private në ambientin sportiv. Nuk mund të mbahet sporti me investime shtetërore. Një nga burimet është autofinancimi i shoqërive sportive në përmjet kuotave, një pjesë tjetër është me sponsorizimet dhe një pjesë tjetër i takon granteve që vinë qoftë nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar, qoftë nga Ministria që mbulon sektorin sportiv. Do më thëmë, burimet financiare të sportit aktualisht janë këto. Përsa i takon pjesës e medaljeve, mendoj që në këtë moment Shqipëria ka një munges në infrastrukturat sportive të nivelit me parametrat ndërkombëtar. Marë shëmbullin e Tiranës që e njohë diçka më mirë se qytetet e tjera dhe që përballë të mbëve ka, si me thonë, edhe nuk them gjysmën e banorëve të Shqipërisë, po për dëndësi nga ajo që kam lexuar këto ditë Tiranën e ka shpallur dhe Metropol, për dëndësinë e banorëve për kilometër katror. Dhe duke qenë që përfaqëson themi 1 milion banor mbi 2 milionë gjysmë që mund të ketë Shqipëria sot, Tirana është një qytet të paktën, flas për atletikën dhe mund të jetë kjo për edhe për pallatet e sportit, të lojrave me dorë. Është një qytet që nuk ka një pistë atletike zyrtare ku mund të zhvillohen gara të njohura në nivel ndërkombëtar. Ka një pistë atletike që u ndërtua në krah të stadiumit ku dikur ishte poligoni i erdhjeve, por që nuk ka natyrisht dhomazhveshje, nuk ka shkallë, nuk ka ndriçim, nuk ka bazë materiale për të stërvitur kërcime shkop, kërcimi slarti, pengesat, banjo, dushe, do më thënë është një strukturë që duhet plotësuar nga gjitha elementet, por në qofë se dhe bëj një analizë të një ndërtimi të një strukture sportive, këtu kur ndërtohet një strukturë sportive e parapunës, në qofë se do ndërtoj një rap, do them një raport, mund them një pistë sportive për 70.000 banor. Ka komuna që kanë investuar dhe
janë komune me 30.000 banorë dhe kanë pista sportive, sepse atletika është sport i bazë për gjitha sportet e tjera, dhe pista e atletikës vjen e përdoret edhe nga sportet e... Ju thoni që në Tiranë nuk ekzistojnë fare? Në Tiranë aktualisht nuk ka një pistë sportive me parametra ndërkombëtar. Përveç kësaja, Tiranë si qytet me 1 milion banorë duhet të ketë minimumi 10 pista sportive. 10 pista sportive. 10 pista sportive, të paktën një për 100.000 banorë, të paktën një për 100.000 banorë. Dhe ku ndërtohet një pistë sportive, merret parasysh që apo një ambient sportive dhe një pallat sporti. Analizohet terreni, sa rrugë çojnë dhe e lidhin këto strukturë sportive në mënyrë të atil që të harijet, parkimi për para, për sa duhet jetë kapaciteti, në momente sigurie, si duhet jetë ndërhyrjet për sigurin e kësaj strukture. Do më thënë, ku ndërtohet një strukturë sportive, merren parasysh disa parametra, nuk merret parasysh vetëm vendi për ndërtuar strukturën, merret parasysh që struktura duhet ketë përveç parametrave do më thënë të tjerë nga ana sportive, duhet ketë edhe të gjithë parametrat e tjera që tjetë e rehatshme për të arritur, tjetë e lidhur me rrugë, të ketë të gjitha infrastrukturat, të ketë parkimin, në moment problemesh të ketë mundësi që ndërhyre shpejt, të arrisa më shpejt në vënd. Dhe përsa i takon pistave që janë ndërtuar në Shqipëri dhe në qytetet e tjera, kam dëgjuar të paktën që pista e Shkodrës ka probleme si strukturë, përsa i takon parametrave, sepse dhe ndërmarjet që zgjidhen për ndërtimin e pistave duhet jenë ndërmarjet të certifikuara. Jo çdo ndërmarje që mund marri përsi për ndërtimin e një piste e ndërton me parametrat e duhur, edhe pse gjehen parametrat, por specializimi është gjë tjetër. Marr rastin e Parisit. Pistën e Parisit e ka ndërtuar një shoqëri italiane, jo se Franca si mungojnë shoqërit, por për një eveniment të tillë, Parisi i dha ndërtimin e pistës një shoqërie huaj italiane, sepse zgjodhi një shoqëri që kishte disa parametra për sa i takon cilësisë që duhet kishte parametra. Atëre, më falë, t'ju bëj vetëm një pyetje. Në momentin që ty të mungon infrastruktura, të mungon mundësia që të zhvillosh njerëzit e tu, ti zbulosh, ti zhvillosh, dhe pastaj ti fusosh në gara ndërkombëtare dhe të krenohesh me medalin e tyre. Ndërko, ti i bie pak më shkurt, e blen medaljen, letë themi, si në këtë rast. Dhe prandaj mungon... Në këtë rast mund të themi që ekzistojnë raste dhe janë shumë raste. Në kohën që unë janë larguar nga Shqipëria, ka pasur shumë atletë rusë që kanë shkuar për faktin që ishin në brejnë apo që kanë gjetur mundësit, kanë emigruar me Izraelin, kanë emigruar në Australi, atletë afrikanë që përfaqësojnë Hollandën. Nga kjo anë në botën e sportit ekzistojnë këto, por ka një gjë që unë nuk jam kundër asaj që në qo se ka një sportisti që është sportistja e skive italiane që faktikisht konkuron për Shqipërinë dhe që unë jam e kënaqur sepse në këtë rast Shqipëria nuk ka struktura fare dhe nuk ka kulturën e zhvillimit nga ana profesionale për nivelli që ka Italia në sportin e skive. Natyrisht ajo ka bërë ato bilancet e veta përsa i takon kësaj zgjedhje nga ana profesionale në fushën edhe në sport, por mendoj që krahas zhvillimit të brendshëm të sportit, kur ekzistojnë disa raste që mund të jenë për faktor të ndryshëm dhe ekuilibra të ndryshëm, mund të kemë sportistin e huaj që merë qytetarin shqiptare dhe më merë medaljen. Ka shumë konjunktura në jetë dhe për këto unë nuk jam e asaj që medalja nuk duhet jetë vetëm e një atleti apo një sportisti shqiptar.
ka një gjë që medalja duhet të jetë e sportistëve shqiptar dhe midis atyre mund të kemë edhe raste të tilla apo konjunktura që për motive të ndryshme zgjedhin që të konkurojnë për flamurin shqiptar. Në rastin konkret, për shembull, un jam atlete italiane aktualisht, master, fillimisht në 2015-ën kur fillova që të bëja garat e para, u regjistrova si atlete shqiptare sepse doja të mbaje për shembull një lloj vazhdueshmërie, dhe procedura për të regjistruar si atlete huaj shqiptare, duke qenë që nuk është europiane, ishte shumë e gjatë, po nuk isha atë lloj problemi, por faktikisht konkurimi si atlete shqiptare më krijonte shumë probleme, sepse shumë gara që organizoheshin, që ishin kampionatet e shoqërive, titujt individual, unë nuk mund të merr një pjesë, mund të merr një pjesë vetëm në disa tipe garash. Atëherë çfarë bëra? Thash që unë të konkuroj si atlete shqiptare tashmë nuk ka asnjë lloj kuptimi, bile më krijon kufizime, dhe vendosa që të kaloja vitin, bëj çdo vit regjistrimi, vendosa që më tutje të regjistrohesha si atlete italiane duke marrë pjesë normalisht në të gjitha garat pa pasur asnjë lloj diference, për faktin që është korrekte, jo vetëm pse kam qytetarinë e dytë, por është korrekte për faktin që lodhem gjithë vitin për të marrë pjesë në ato gara, dhe është e drejtë që kur kam mundësi që puna ma lejon, sepse duhet zgjedh atë ekuilibrin që duhet mund të marr pjesë në garë, po duhet kem edhe mundësi që nga puna mos kem probleme, të marr pjesë në gara dhe mos i krijoj kufizime vetes.